Për shëndetje miq, ja ku jemi në sërinë e refleksioneve fine dhe sot ne do të reflektojmë për shkaqet e dështimit dhe suksesit. Dështimi është realiteti që të gjithë ne duam ta shmangim, kurse suksesi është realiteti që ne të gjithë duam ta përjetojmë. Dështimi është universal. Të gjithë njerëzit e kanë provuar, të fortë, të dobët, të pasur, të varfër, njerëzit me pozitë ose njerëzit pa pozitë, të gjithë e kanë provuar dështimin. Dhe dështimi është universal, por disa njerëz kanë disa karakteristika dhe disa frikëra që e shkakton dështimin. Për shembull, disa njerëz janë të paqëndrueshëm dhe janë impulsiv dhe kanë frikat në bazë të tyre është për rendimentin e ulur dhe kanë frikën e dështimit. Disa njerëz të tjerë janë të matur, të vetëmbrojtur, të pavendosur, por kanë frikën e konfliktit dhe të marrjes së vendime të gabuara. Kurse disa të tjerë kanë të metë atyre në personalitetet tyre që ndihen që janë të përsosur, kanë dyshime dhe kanë në paqëndrueshmëri emocionale, por kanë frikën e bazë të tyre kanë kritikat, frika e refuzimit. Kurse disa të tjerë janë dominues, kokfort, por frikën kanë bazë të tyre kanë humbjen e respektit, e pushtetit, e pavarësisë. Pra, gjitha këto përbëjnë shkaqet e dështimit, por ndër shkaqet më kryesore të dështimit është kryelartësia, krenaria. Është një nga shkaqet kryesore të dështimit, se përpara se të vijë shkatërimi, vjen kryelartësia. Gjithashtu, shumë njerëz thonë që ka dy lloje dështimesh, dështimi shkatërues dhe dështimi produktiv. Ka gjithashtu edhe dy lloje suksesesh, suksesi që prodhon krenari, suksesi që prodhon përurësi. Dhe ajo çfarë ne duhet që të bëjmë në jetë është që të mos kemi frikë, po mos kemi frikë nga lëndimet, po të provojmë të bëjmë diçka, të provojmë të ecë përpara, me rakun për siguri, apo po marrim vendim të gabuar, apo jo, duhet të jetë dysori në krahasim me gjën e parë që të ndjekim zemrën, të ndjekim dëshirat, të plotësojmë dëshirat tona që janë në harmoni me vlerat dhe parimet pozitive në jetë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të provojmë gjërat, të provojmë sepse edhe lëndimi, edhe mundësit janë mundësi rritje për ne. Por shumë është interesante fakti historik se Albena Shtajni nuk e kaloi provimin e pranim të universitetit në përpjekën e parë. Ose Henry Ford, makinën e parë që shpiku pa marshin indietro. Ose Thomas Edison që provojm dhe dështoi mbi 1000 herë derisa gjeti kombinimin për të prodhuar për të shpikur llambën elektrike. Pra dështimi është themeli i suksesit. Është dështimi është themeli i suksesit. Shumë e rëndësishme që disa njerëz dëshimet e shikojnë që i gur pengese, po këto ne gurat ne mund t'i bëjmë si shkallë drejt suksesit, ose mund t'i bëjmë si urë për të kaluar dhe për të shkuar drejt suksesit. Pra dështimet janë themeli i suksesit dhe shpeshe, pra ne duhet të shikojmë dështimet ndryshe. Me kur ne shikojmë ndryshe dështimet, ato marrin një kuptim ndryshe. Në fakt, është interesante fakti që në hebraisht fjala dështim do thot parar, që do thot në fakt të thyesh, të shkatrosh, kurse fjala sukses në hebraisht në vjetër sakal, që do thot të jesh i mençur, të kesh njohuri të thella. Dhe prandaj është interesante që kur edhe ti diçka thyet, atëre suksesi është të jetë mençur që këto gjëra të thyera të përdorur për gjëra të tjera. Pra me fjalë tjera, përdore dështimin, merr mësime, merr përgjegjësi për gabimet e tua, merr mësime të çmuara që sjell dështimi dhe kthej ato në sukses, në suksesin tën, në sukseset në jetë. Pra është jashtëzakonisht e rëndësishme që ne ta bëjmë këtë gjë. Në fakt për mua një person i suksesshëm është një person që ka dashuri, ka forcë shpirtërore dhe ka zgjuarsi.
Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse këto janë standarde më të larta, ka dashurinë për veten, për të tjerën dhe për të madhën Zot. Gjithashtu ka dhe forcë shpirtërore që nuk ndalet kur, nuk dorëzohet kur, po mëson nga dështimi, mëson djemësimet të çmuar, ne provon gjëra të reja dhe mëson nga gabimet e tjerëve, mëson nga gabimet e veta dhe ecë përpara ka i forcë të madhe shpirtërore. Dhe është i zgjuar, ka zgjuarsi që t'i kthej të gjitha këto gura pengese, këto dështime në rrugën drejt suksesit. Unë ju uroj që edhe ju ta keni këtë përkufizim të suksesit tuaj, dashurinë, forcën dhe zgjuarsinë në jetën tuaj. Zgjedhja ju takon ju.